Jam në studio me zonjën Milva Ekonomi, është deputete e Partisë Socialiste, mi keshë studios tonë, mirë se erdhët, zonja Milva, kënaqësi që kemi. Mirë se u gjeta, faleminderit, gjithmonë kënaqësi këtu. Në fakt, nesër Donald Tusk vjen në Tiranë, natyrisht që shihet si një takim para rendës, si në Shqipëri, si në Qedonin e Veriut, sepse jemi në prag të një vendimi për çeljen ose jo të negociatave. U fol për negociata me kusht. Ku është, në opinionin tuaj, ku është qeveria dhe pozita e Shqipërisë në lidhje me këtë proces? Tani, duke ardhja e Donald Tuskut, natyrisht na tregon edhe një herë që në Bashkimin Evropian, në Parlamentin Evropian, qëndrimi pozitiv i Shqipërisë vazhdon dhe mbetet. Po jo vetëm për Shqipërinë, por edhe për Maqedoninë e Veriut, sepse ju e dini që për të dy vendet tona janë vënë disa kushte, 6 kushte, 3 kushte, për të punuar lidhur me procesin përfundimtar të çeljes. Që kështu ardhja dhe në kohën kur po ndodhin dhe ndryshimet zgjedhore në gjithë institucionet e Bashkimit Evropian, është një mesazh dhe më shumë pozitiv, mendoj unë, për ato që do t'i vi Shqipërisë, në kuptimin që ka mbështetjen e Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave. Po mos haroni që edhe vendet të ndryshme laterale ose në raportet bilaterale që ka Shqipëria me këto vende, siç është për shembull ardha sot e Christian Lang, që gjithashtu është një mesazh pozitiv për mundësinë që ka Shqipëria për çeljen e negociatave. Dhe s'duhet të harojmë në fakt që kryefjala e gjithë këtyre diskutimeve është reforma në drejtësi. Dhe suksesi ose ecuria pozitive e reformës së drejtësisë deri tani që ka ndërmarrë Shqipëria, por duke vënë si mesazh tjetër të rëndësishëm për Shqipërinë edhe çuarin përpara të reformës zgjedhore. Që kështu unë besoj që ardhja është një gest që tregon që Shqipëria ka bërë mirë, por Shqipëria duhet progresoj drejt reformës zgjedhore. Në fakt ajo që po diskutohet këto ditë është një çelje negociatash me kusht. Thuhet nga ekspertët apo njohësit apo njerëzit që u referojnë burimeve të caktuara se Maqedonia e Veriut do të ketë një çelje të plot negociatash, ne do të kemi një çelje negociatash me kusht. Nuk i dim këto kushte, por mes tyre flitet edhe një tryezë apo një marrëveshje e përbashkët PD-PS për të kaluar këtë ngërçin politik që ka hyrë vendi. E nisi me radhë. Çelja e negociatave do të jetë me kusht apo pa kusht? Çfarë u ka informuar kryeministri pas ardhjes nga Gjermania në lidhje me këtë? Do të thonë, çelja e negociatave me kusht apo pa kusht është intervista që kryeministri ka dhënë që Gjermania e mirëpriti, ndërkohë që ne kemi zëra të ndryshëm në spektrin politik të Gjermanisë, por që ne kemi mbështetjen e qeverisë gjermane dhe përveç kësaj kemi promovimin që qeveria gjermane i bën Shqipërisë për qenë mike edhe në angazhimin e saj personal që vendet e tjera të Bashkimit Evropian të mbështesin Shqipërinë në integrim, kjo është një gjë e pa diskutueshme. Tashmë kemi dëgjuar nga gjitha pozicionet e lajmeve nga gjitha portalet. Nga ana tjetër është diçka shumë e rëndësishme për neve, sepse që duhet të ndodhi dhe ju e keni parë edhe ndaljen her pas here të mesazheve që vijnë nga OSBE Odiri që një vend të ndërtojë demokracinë, patjetër që i duhet dialogu politik dhe dialogu politik zhvillohet nëpërmjet ngritjes së institucioneve demokratike dhe një institucion demokratik është institucioni i votimit, procesi zgjedhor në një vend. Që kështu reforma tjetër e rëndësishme për Shqipërinë mbetet reforma zgjedhore ku palët padyshim duhet ulen në tryezë për të kryer reformën zgjedhore. Dakor, reforma zgjedhore e keni një opozit në parlament. Do t'i keni firmat e tyre. Pse duket sikur ka një frymë më liberale për këtë opozitën jashtë parlamentit? Është zbutur gjuha, janë zbutur tonet. Dikur Taulan Balla thoshte le të rinë, atë deshën, atë morën, janë aty, janë në rrugë, nuk kanë punë me institucionin, tani thotë po jo, ne kemi shumë respekt për historinë e kësaj force politike, ndaj e kemi dorën e shtrirë. Pra çfarë ndryshoi? Që ndryshoi dhe retorika juaj? Tani, unë nuk besoj që ne nuk e kemi pasur të qarta mesazhet që bile kemi ndarë politika parlamentare dhe politika jashtë parlament ose her pas here që e opozita rrugore. Në fakt gjithë po duket sikur po e afroni këtë opozitën rrugore, nga opozita rrugore do t'ju shpjegoj se çfarë ndodh. Opozita e marrëveshjes. Nëse ju kujtohet gjithë diskursi politik që ka bërë forca politike e majt, Partia Socialiste, lidhur me reformën zgjedhore, ka qenë ngushtësisht e lidhur me rekomandimet ose OSBE Odirit që nga viti 2013. Sa herë që ato kanë botuar raportin e monitorimit, kanë lënë për ne detyra. Dhe nëse kujtohet rryeza e fundit e forcave politike ishte të përqaste, t'i kthente, t'i transpozonte në kode, në nene, të kodit ton zgjedhor, të gjitha ato rekomandime që kishte lënë OSBE Odiri. Gjashtëryeza trumullakta, teknik që erdhën e tjere. Në një këtë moment, opozita
e parë, të themi, la parlamentin dhe hyri opozita e dytë. Dhe gjithmonë i është bërë një thirrje opozitës së parë që nëse nuk bini dakord, ja ku e keni letrën e bardhë, tregoni se çfarë ju doni të bëni, mjafton që u merrni një, si të thuash, një bekim nga OSBE-u Odiri, që këto janë hapat e rëndësishme që duan për të reformuar sistemin zgjedhor në Shqipëri. Sot ne kemi pozitën që kërkon që të marrim pjesë në zgjedhje ata që janë jashtë Shqipërisë. Të gjithë emigrantët kanë mundësi të votojnë sepse kanë dhënë kontribut në vite dhe për zhvillimin ekonomik të vendit. Kemi opozitën në parlament që kërkon sistem të ri politik dhe kemi opozitën jashtë të ri zgjedhor. Zgjedhor, më fal, dhe opozitën jashtë të parlamentit që kërkon votim elektronik. Tani dhe kemi rekomandimet të OSBE-u Odirit. Unë besoj që palët duhet ulen tani dhe të bien dakord që rekomandimet të OSBE-u Odirit janë ato që duhet bëhen udhëhelse për neve. Dhe në gjithë të grup sugjerime që kemi, duhet fokusohemi të ato që janë prioritete. Prandaj duhet, duket se kur, nuk është se është duke u zbutur gjua, po duket se kur palët po vinë të gjitha në një lloj mirë kuptimi që OSBE-u Odirit është një institucion i paanshëm për sa i takon monitorimit dhe mbrojtjes së sistemit zgjedhor në çdo vend. Dhe rekomandimet e tyre janë shumë të rëndësishme. Jo, dakord, këto janë teknikalitet natyrisht, por unë kam parasysh që zoti Balla mohon, thot, nuk ka bisedime të fsheta mes PD-s dhe Partisë Socialiste, por zoti Spahu, i cili gjithashtu mohon të ketë nisur tratativat e bisedimeve, thot, jemi të hapur për bisedime. Edi Rama duhet njohë krizën kur është përfshirë vendi dhe ne jemi të hapur për bisedime. Ka rënë nga opozita, ka rënë fjalia e pa negociushme me Edi Ramën, kryeministër, nuk negociojmë asgjë, nuk po ndjehet më, themi të vërtetën, por edhe ju jeni goxha liberal, madje duket sikur po anashkaloni të opozitën e parlamentit dhe duket sikur po prevalon ajo opozita e rrugës, opozita rrugore që thatë. Jo, opozita... Mendoni që po shkojë drejt një tryeze, kjo qoftë dhe një teknikalitet, vota e migrantëve apo jo, do gjendet një sebeb që të bëhet një marrëveshje e madhe? Unë besoj që kjo është rruga e duhur, që ne tulemi dhe dialogojmë gjithë palët, që kështu edhe përpjekja që bën çdo forcë politike për shkuar drejt rresës së dialogut është një gjë që duhet përshëndetur. Dhe besoj që heqja dorë nga ekstremitetet në qëndrime është një gjë e mirë për gjitha palët. Dakord, por duke qenë se që kur filloi ky lloj ekstremiteti nuk ka rëndësi nga opozita apo jo, kanë qenë një grup gazetarësh, analistësh, njohës të situatës që thoshin mos i betonizoni kaq shumë pozicionet tuaja, sepse historia e këtij vendi ka treguar që pikërisht në momentin që betonizoni dhe rrisni retorikën, atëherë bëhet një marrëveshje e cila në fund të fundit nuk i jep moral palëve. Mendoni që një marrëveshje e tillë mund të japë dhe negociatat me kusht, mund të bëjë dhe kalimin e ngërçit politik që ka hyrë vendi, por i lë palët dot kaq të qashtra për ballë votuesit, sepse janë palë që çfarë nuk kanë thënë, vetëm referuar zgjedhjeve 30 qershorit, po të hapim arkivat, të gjithë me Edi Ram, Monika Kryemadhi, Lulzim Basha, Sali Berisha, çfarë nuk kanë thënë për njëri tjetrin, Ilir Meta, presidenti vendit, dhe tani këto palë do ulen dhe do bëjnë një marrëveshje të madhe. Si është marrëdhënia me votusin, apo kjo nuk ka rëndësi? Natyrisht që ka rëndësi, sepse e para punës e përfaqësuesi atyre që kështu mund të kesh më të elaboruar mënyrën si e prezanton, po në fund fundit prezanton një qëndrim që kanë votuesit e tu. Kjo është e pa diskutuar. Por unë besoj që situata tani është e tillë që u provua që nuk ka formë tjetër përveç se formës së dialogut. Edhe Unë besoj për forcën politike ku marr pjesë, për shembull, një nga gjërat e rëndësishme që po ndodh brenda forcës është ri për të rritja e njësive të vogla partiake në çdo territor. Organizatat socialiste në çdo territor po kalojnë në një proces zgjedhor. Dhe kjo tregon që fryma e që çdo antar vlen dhe që mënyra se si duhet vendosur demokracia në vend është një frymë që vjen që nga qeliza më e vogël, është një nga gjërat e rëndësishme që bën partia dhe për t'i dhënë mesazh votuesit që ne kemi nevojë gjithmonë që të kemi një tryezë ku dialogohet dhe ku mbështetet ajo që është ardhmëria e vendit. Ka ca gjëra që janë pa negociueshme, si për shembull reforma në drejtësi është një gjë e pa negociueshme dhe ju e dini që ajo që erdi si përfundimi çuarjes përpara të reformës në drejtësi ishin nota shumë pozitive nga gjithë partnerët ndërkombëtar, duke thënë që Shqipëria ka kryer një reform model, një reform e cila vërtet nuk pati shpejtësin që të dëshironim ne shqiptarët kishte, por ama eci e sigurt tek modeli që u ndërtua. Dakor, besoni pra duke bërë gjithë këtë prognozë, besoni që kjo tryezë do të jetë çështje kohe, palët do t'ulen, Basha do t'ulet, Rama do t'ulet, përfaqësues
të LSI-s, pra do të gjendet një marrëveshje. Unë personalisht besoj që palët do të ulen për këtë gjë, sepse 30 qershori tregoi edhe një herë që nuk mund të vazhdohet me pa respektim të atyre kodeve ligjore dhe kornizave që ne kemi ndërtuar në vend. Domethënë duan respektuar kornizat ligjore që janë ndërtuar edhe për këtë marrin përgjegjësi palët. Pra, mendoni që kjo tryezë Basha Rama, se ata janë dy eksponentët kryesor, mendoni që është çështje kohe? Si qarkullon, si është shfryman PS për këtë? Jo, në këto janë gjëra që po ndodhin ndërkohë, domethënë, dhe gjëra që po ndodhin ndërkohë, antarët e PS-s natyrisht që kanë qëndrimin që i piqet nga brenda të kuptuarit. Dhe unë besoj që ky është qëndrimi që kanë pjekur nga brenda të kuptuarit që antarët e PS-s, sidomos dhe ato që janë deputetë janë ulur në kuvend, që fryma e bashkëpunimit është një frymë që po kërkohet. Edhe opozita që është në kuvend i kërkohet që të marrë pjesë aktive në tryezë, duke i thënë që ka edhe një vend për ato opozitë që nuk është në kuvend sot, por që ka pasur një rol shumë të rëndësishëm historik në krijimin e pozitës opozitës në Shqipëri apo të forcës tjetër politike. Nuk mendoni që opozita e re ndoshta luan me blofin, nuk firmos, edhe ju mund keni në karrigen boshi keni lënë tryezën e reformës zgjedhore opozitën tradicionale, por janë firmat e zonjës Sajdari për fajsuesve të tjerë. Mendoni që mund të luajë dikush prej tyre me këtë moment për të faktorizuar si opozit? Po, nuk di t'ju kthej një përgjigje për këtë gjë, sepse natyrisht do ta tregoj koha dhe zonja Ajdari ndërkohë ka fituar pjekurinë politike që të kuptoj se gjëra shkojnë përpara pikërisht nëpërmjet diskutimit dhe ajo e kryen shumë shpesh këtë detyrë, diskuton për gjërat. Që kështu unë me pjekurinë që vëre unë që ka situata tani, nuk besoj që do luhet me blofin dhe nuk besoj, unë besoj që forcat politike, pavarësisht ato tradicionale apo të reja, do gjejnë mënyrën për të ulur e për të folur. Dakor. Zakonisht përpara se të bëhen këto takimet e të mëdhenjve, ka disa takime të vogla në nivele me profil të ulët, personazhe pranë liderëve, por që kanë një profil të ulët dhe kanë filluar kjo situatë, ka filluar kjo lloj shkëmbimi takimesh të tretëve, të dytëve dhe pastaj vim të parë. Zakonisht lloj takimesh ngelin në një mënyrë kanë një diskrecion. Unë nuk di t'ju them për këtë gjë, nuk di t'ju them fare se ç'ndodh, unë shikoj atë që diskutohet në grup me zë të lartë, se si ne perceptojmë reformimin e vazhdueshëm të shtetbërjes në Shqipëri, që kështu nisur nga kjo edhe po mendoj që tavolina është një gjë që do të ndodhi. Do të ndodhi. Ndoshta përpara datës së marrjes negociatave, përpara fundit të tetorit, apo? Ky është një proces që do marri kohën e vetë, do ketë presionin e vetë edhe nga situata në cilën po përjeton Shqipëria, por dhe fakti që vjen Donald Tusk këtu dhe thot diçka për ardhmërinë e Shqipërisë, mund të jetë një element motivimi. Dakord. Zoti Rama ka pasur në mbledhje grupi, është folur shumë në fakt në media që ka qenë i ashpër me ju deputetët, ka thënë nëse ju vazhdoni kështu ne do të humbasim pushtet. Si ka qenë kaq i ashpër sa thuhet? Jo, unë personalisht nuk e përktheva kështu. Unë përktheva diçka, domethënë që po ta shikoni ju mënyrën se si zoti Rama sillet me ne deputetët, është gjithmonë një frymë autokritike, kritike, kërkesë llogarie, performance, monitorimi. Dhe ky ishte një moment i këtij lloji, është kërkesa e llogarisë, sepse nëse unë besoj që nëse ka një njerëz kritik, edhe autokritik që e shikon edhe veten se ku, jo veten individualisht, po veten, më duket se zoti Rama bën pjesë të ky grupi. Gjëja që ai u kërkoi deputetëve ishte që duke u nisur nga fakti që zgjedhjet e 30 qershorit prodhuan një, të themi, një pushtet Partisë Socialiste në gjithë territorin, i bie që çdo problem që do kenë njerëzit sot i takon Partisë Socialiste në një mënyrë për ta marrë përsipër për ta zgjedhur dhe për ta zgjidhur në territor, që kështu ne natyrisht e kishim ditët tona të punës në territor me zgjedhësit tan, por tani nevoja për të komunikuar më shumë me ta nuk është më një çështje mund t'a lë për të premten e ardhshme. Nuk ka më kështu gjëra. Shka, sot është dita e zgjedhjeve dhe kjo gjë do kryhet dhe do raportohet çdo herë që bën takim me zgjedhësit për nevojat që ato kanë, duke komunikuar edhe me të zgjedhurit bashkiak. Dhe për këtë arsye, mbase ju e keni parë në rregullorin e kuvendit, është rënë dakord mes dy palëve, pozitës dhe opozitës që është ulur sot në parlament, që të ketë edhe një javë të gjelbër që do quhet për deputetët, kur çdo deputet, pavarësisht nga gjyra politike, të konsumojë një javë me zgjedhësit. Dhe në fund të javës të raportojnë gjërat në seancë plenare, lidhur me situatën në territor.
Që kështu kjo është arsyeja pse po ishte i ashpër me ju? Thonë që ka përdorur një gjuhë të ashpër me deputetët. Unë nuk di t'ju them, mua nuk më duk gjuhë ashpër, më duk një gjuhë e kërkesës llogarisë, që është një gjë e vazhdueshme, nuk është e qartë. Është e vazhdueshme. Në seancën parlamentare foli edhe zoti Bushati, në fakt zoti Ditmir Bushati, fjala e tij më kujtoi fjalën e zotit Blushi përpara disa vitesh kur ishte ende deputet, pastaj historia e Blushit vazhdoi ajo që ne dim, krijoi partinë e tij, në fund vendosi të tërhiqet nga politika, t'i kushtohet medias. Por ekziston një lloj përballje mendimesh mes Bushatit dhe Ramës në partinë tuaj? Në Partinë Socialiste gjithmonë ka mendime të tjera. Domethënë në mbledhjet e grupeve vazhdimisht ka njerëz që kanë mendime të tjera që mund vinë nga zonat veriore, nga zonat jugore, nga zonat e qendrës dhe unë besoj që edhe ky është rasti i kësaj forme që vinë mendime të tjera. Dhe të duhet të harojmë asnjëherë që Partia Socialiste ka investuar për zotin Bushati. Zoti Bushati është një antar i Partisë Socialiste mbi cilin është investuar, që kështu dhe mendimet e tij janë mendime që bëjnë mirë edhe dialogut brendshëm. E shikoni si një përballje mendimesh me Ramën dhe ndoshta do të krijohet një pol, apo ndoshta Bushati mund ngelet i vetëm, se kështu ka treguar historia në partinë tuaj që nuk është se bëhen dot 2-3 veta, ngelet i vetëm dhe largohet. Mendoni që kësaj radhe do të ketë? Nuk e besoj që është ky rasti. Zoti Bushati, duke qenë se është një djalë i formuar, është një ka hyrë në politikë me gjithë entuziasmin dhe me pathosin të themi që i karakterizoi mosha për para shumë viteve. Dhe ndërkohë ka punuar për Partinë Socialiste. Partia Socialiste e ka mbështetur atë, natyrisht është duke menduar që po bën një detyrë që i takon për formimin që ka, që ta shprehë mendimin e tij. Ka të drejtë Bushati ato që thotë? Bushati po kërkon që të na sensibilizojë lidhur me situatat caktuara në veri dhe për çdo rajon në fakt ne kemi bërë edhe një screening të personazheve, por mos harojmë diçka që ajo që ne luftojmë forcë si socialist, unë besoj që e kanë gjithë kolegët e mi, është që përgjegjësia përpara disa ngjarjeve është një përgjegjësi individuale dhe duhet nëse ju kujtohet diskutimi i fortë që është bërë në vitin e kaluar pa dalë opozita tradicionale nga parlamenti, lidhur me vettingun e politikanëve, kur Partia Socialiste ngulte këmbë shumë fort që ne po ndërtojmë organe që do t'i marrin individët që kanë një lloj pushteti dhe ti skrinoj, ti shikoj dhe ato do bëjnë vettingun. Edhe sot, procesi është i tillë që dhe sot ne këtë besojmë që procesi është i tillë që vettingu dhe screening i figurave bëhet nga organet e specializuara, që kështu individi ka një përgjegjësi individuale kur merr përsipër një detyrë. Sot, jo më larg se sot, Partia Demokratike ka treguar një tjetër dokument të autoriteteve italiane që sipas saj provon për shembull se Mark Baba, një kryetari i Bashkisë Vaudejës, është arrestuar dhe dëbuar nga Italia 25 vite më parë. Keni një koment për Qofse Mark Babani, tani këto gjërat janë që duhen verifikuar dhe nëse... Ka nisur prokuroria okay, i proces? Do presim që prokuroria të japi mendimin e saj, sepse ndërkohë gjëra që ka ndodhur në këtë muaj është një... Ne kemi lodhur publikun me një kakofoni informacionesh. Në fakt, gjërat që ndodhin janë që gjehet një lajmë, mendohet se gjehet një lajmë, i jepet medias pa verifikim. Ka disa histori që media bëhe zëdhën se kur... është i plot informacioni kur filtrohet, më thënë, ka shumë liri, pa filtr, nga në njerë, bën kakofonin informacion. Që këshu unë besoj që duhet punojmë urgentisht së prokuroria për këtë gjë, pastaj të keqë një qëndrim për rastin. Dekor, ju e thatë, ju mendojnë që tryeza është çështje kohe, nuk ka rëndësi për para datës 18 apo mbas datës 18, nërkohë është Presidenti Republikës, i cili, dhe kjo është pyetja e fundit, Presidenti Republikës e keni quar në një komision hetimor, natyrisht që pritet opinioni i Komisionit Venecias, me gjitha ta i thot, ju ka bërë thirje palve të lëmë antagonizmin dhe protagonizmin politik, le të bëmi bashkë për çështjen e integrimit. Si është roli i tij në këtë situatë, aq më tepër për integrimin, por duke pasur parasysh që është dhe një komision hetimor nga ju. Ne, komisioni hetimor ju e dini, mos japim, mos shpjegojmë për objektin e komisionit, dhe ndërkohë e dini që ky komision hetimor i bëri një kërkesë komisioni vet, i bëri një kërkesë Komisionit Venecias për t'i dhënë një lloj opinioni.
Dhe opinioni e Komisionit Venecias është një opinion që do dalit shumë shpejt, i cili ndimon punën e Komisionit Zimor lidhur me situatën. Dhe kjo është një gjë që duhet ta kemi të qartë që Komisioni Venecias është një institucion i cili shikon shumë mirë ligjshmërinë dhe kushtetshmërinë që karakterizon një vend. Dhe kur thirret ai në një ngjarje kaq pazakontse siç është kjo e kësaj here, unë besoj që është një argument i rëndësishëm për të konsideruar që ne jemi serioz te gjërat që duhet bëjmë. Natyrisht, në këtë seriozitet të rolit presidentit, merret me seriozitet edhe roli që ka integrimi si proces në Shqipëri. Dhe integrimi nuk i takon vetëm një force politike, integrimi i takon forcave politike në Shqipëri. Në integrim edhe opozita ka gjithmonë një rol. Edhe në kohën kur hym në NATO, opozita, që ishte forca politike socialiste, pati një rol. Gjithmonë ka një rol opozita. Për treguar qëndrimin e saj, në është një qëndrim konsekuent me atë që kërkon vendi. Që kështu unë besoj që ky është presioni për integrimin është më i madh sesa presioni kombëtar, sepse kemi çuar çështjen në Europë. Dhe në këtë presion unë besoj që palët dinë të reagojnë si të duhet në presionit. Dhe kur të kaloj kjo çështje e integrimit, palët do kthehen në pozicionin fillestar apo ajo tryeza e madhe do bëhet edhe një amnisti fyerjesh edhe çfarë u hodh mbi njëri tjetrin, do zerojnë edhe marrëdhëniet mes tyre palët? Nuk besoj, sepse që do zerojnë marrëdhëniet, unë nuk e besoj këtë gjë. Nuk e besoj për një arsye që qëndrimet për karshi çështjeve janë të ndryshme. Bashkohesh për gjëra që janë të rëndësishme, krijon opinion për bashkët, dialogon, negocion dhe vjen të opinion për bashkët, por ne kemi gjëra që do në ndajnë që këshu, unë nuk besoj se zerohet. Ne ndajmë mënyrën se si shikon. Po do jemi të bashkuar për para Evropës dhe pastaj? Jo, për të quar për para dy reforma, që është reforma në drejtësi dhe tani po merë pesh reforma zgjedhore, sepse reforma në drejtësi i mbaroi detyrat e veta legjislative, tani ka detyrat e veta ekzekutive. Reforma zgjedhore po fillon detyrat e veta legjislative. Unë falenderoj shumë zonja ekonomi që ndat opinionet tuaja. Mende, faleminderit edhe një herë që ishit në studion ton. Isha me deputetën e Partisë Socialiste, zonjën Milva Ekonomik.